Atëherë sot bëm një bisedë të themi, ishte pak më e shtruar, ishim gjetësuar më njëherë pas detit edhe gjatë këtyre. Edhe po flisim për pjesën e makinave, filloi tema shumë në mënyrë spontane, i kërkova ndjes po ka ondës, nuk e di pse më është personali diçka e vogël. Dhe doli pjesa prapë te pjesa e te çështja e grupeve, që ajo na tradhtoi, neve na thonë se do iku te grupi tjetër. Dhe në vijim të kësaj bisede, dolëm te fakti që pse të gjithë kanë ikur nga grupi im dhe Irmës. Okej, isha me grupin tjetër, i pash organizimin e grupit tjetër dhe thash, do shoh dhe grupin tjetër, do me thonë si do jem dhe do zgjedh më fund. Po. Më zgjodhe ti, ju provova juve, do me se ti ke zgjedhur. Po. Dhe nuk më pëlqeu firma juaj. Unë nuk ju zgjodha, nuk thash që unë e vendos me cilin grup të ri. E kuptova, e kuptova. Kjo ishte zgjidhja jote, dhe unë mendova se ajo zgjidhje që bëre ti, ishte vetëm për atë momentin aty. Vetëm për indikacionin që ndodhej në vendin ku ishe. Dhe mendova që në destinacionin tjetër, do ndryshojm përsëri grupe. Po, do ndryshojm përsëri dhe nuk e mendova që do vazhdoja me ju. Prandaj bëra dhe pyetjen që ne do jemi të gjithë bashkë. Po. Në momentin që unë mora vesh që do isha akoma me ju, aty vendosa dhe thashë që nuk dua që jemi goca. Po nuk e shprehën në mënyrën e duhur. Okej, mund të kërkoj falje nëse nuk jam shprehur në mënyrën e duhur. Unë ashtu e mendova, ashtu e ndjeva. Okej, nuk u ndjeva rahat me ju. Mirë, nëse ti ndjesh. Me takse me Levina nuk është kam gjë, është sjell shumë mirë. Nuk e di se çfarë të bëra aty në fakt. Ta thash dhe në fillim, mënyra jote e komunikimit më lë shumë për dëshiruar. Nuk vjen keq për mënyrën time të komunikimit. Po mirë, ju do të them, do të them se gjë tjetër. Jo, mënyra. Nuk të bëra asgjë. Mënyra jote e folurit, të folurit po si isha dimet e veta, po edhe ti isha në shkollë të konfuzioni. Gjithsesi, unë realisht të kërkoj shumë ndjesë nëse ti je ndjer keq nga mënyra ime e komunikimit. Jam munduar që të ta afroj, të ndjehesh komode me grupin ton, por nëse ti nuk e ke ndjer këtë gjë, të kërkoj ndjes, nuk kam dashur të të cënoj lirin të tua. Po, kam këshill miqësore. Unë e kuptoj shumë mirë që mund të jenë gabimet tona si grup, mbase të jemi në të mjet, po ideja është që në momentin që ti vjen në njërën të të shohën, si gjuetare, si në kërkim të thesarit, ti duhet të ishe gatshme edhe për më tepër sfidë, edhe për më tepër konkurrencë, edhe për përballje të tilla. Nuk mund të shkosh te grupi tjetër sepse u ndjeve më komforte apo se kishe xhoin shokun tënd të fakultetit, apo se pëlqej ata bënin shumë gallata. Ti duhet të shkosh atje sepse ti e di shumë që në një grup ka 5 veta, ty të bie shumë pak pjesa për të folur. Ndërkohë në një grup me 3 veta është ndryshe çfarë interesonte. Më intereson bashkëpunimi. Ti të intereson bashkëpunimi apo të evidentosh? Kur ishte vetëm të duar të sarë. Sa të bën eliminimin e indikacionin më sakt. Pse nuk the një herë goca ka lënë nga kjo ana? E provoje nëse unë nuk të bëja. Po më kishe edhe ti radhën tënde për të folur. Kishim dhe suspans ku ti mund të flisje. Nuk mund të lejosh. Pse nuk fole? Një sekond, lur, kemi folur po ndërkohë. Pse nuk the që duhet të shkosh këtu? Dhe Levina kemi kërkuar të dyja ti vajte u fute në sallë tjetër. Ne ndërkohë të tarrisnim, hajde. Edhe erdha. Edhe erdha. Kur erdhi të mori kjo? Jo, erdha. Jo, erdha. Nuk e ardhur, ka ardhur Levina të kam ardhur. Erdha, një sekond, një sekond. Tani kjo është era me tjetrën. Ishim me dy salla, një tjetrën. Folimuret. E ke këtë pjesën e kokforcis, po edhe ti e ke gjithashtu. Ne vazhdojmë që t'ja hedhim fajin të tjerëve, jo ata nuk kanë bërë zgjidhje. Ne duhur gjithasë këto, por për të folur drejt, mendoj që faji kryesor është Joni. Ata asnjëherë nuk janë ndjerë komod për t'na treguar ne pse largohen nga ne. Dhe nëse ata nuk guxojnë, do të thotë që nuk kanë mirë kuptim tek ne. Këtë ja përcolla dhe Irmës. E mori diku te personale, por do i them Irmës që kjo është sa faji saj dhe faji im. Të paktën do t'ja vjen në duke dhe jo para Pocahontasit.